Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Zbulohet arsyeja e vërtetë e ndarjes së Anxhela Martinit me biznesmenin rumun. Ditët e fundit në mediat rozë janë përhapur thashetheme se modelja e njohur shqiptare Anxhela Martini po i jep fund martesës me bashkëshortin e saj, miliarderin rumun Dragoș Savulescu. Megjithatë, pavarësisht spekulimeve, Anxhela vazhdon të mbajë në rrjetet sociale momente të veçanta me partnerin e saj, me të cilin çifti ka edhe një djalë. Asnjë nga imazhet e tyre të përbashkëta nuk është fshirë, gjë që ka ngritur dyshime mbi vërtetësinë e lajmeve për ndarje. Kjo ka bërë që shumë ndjekës të mendojnë se ndoshta gjithçka ka qenë vetëm një zhurmë mediatike dhe një mënyrë për të tërhequr vëmendjen e publikut, përderisa vetë çifti të vendosë të reagojë përfundimisht. Në mungesë të një deklarate zyrtare, mbetet për t'u parë nëse këto thashetheme do të konfirmohen apo do të rezultojnë thjesht një spekulim i radhës i medias rozë.